segmenti rrugor Korçer Sek, vlera e të cilit ka kushtuar 45 milion euro. E teksa jemi drejt përfundimit të këtij segmenti, duket se kanë dalë në pa edhe problematikat për punimet jo cilësore. Të gjitha automjetet ditën e sotme janë ndaluar të kalojnë drejt këtij segmenti, duke u detyruar të përdorin segmentin e mëparshëm. Investimi i ri i qeverisë Rama në segmentin Korçer Sek ka nxjerr zbuluar cilësinë e dobët të punimeve në infrastrukturën rrugore. Ky aks rrugor është propaganduar shpesh nga qeveria si një vepër republike me rëndësi të madhe, që do të shkurtojë me 20 minuta rrugën Korçer Sek, por një pjesë e aksit të saj është dëmtuar, edhe pse janë shpenzuar miliona euro për ndërtimin e saj. Madje sipas denoncimeve të opozitës, vlera e ndërtimit të këtij aksi rrugor është me kosto të lartë, ku vetëm në 4 kilometra rrugë janë shpenzuar 20 milion euro. Syri Televizion kreu një vëzhgim në lotin e dytë të rrugës së re Korçer Sek, ku pamjet flasin vetë. Punimet e dobta kanë bërë që të ulet niveli i urës, duke paraqitur rrezikshmëri për drejtuesit e mjeteve. Për këtë arsye, këtë të premte është bllokuar qarkullimi i mjeteve në këtë segment rrugor. Rruga ka deformime me ulje ngritje përgjatë gjithë segmentit të saj. Gjithashtu, janë dëmtuar pjesët e mureve të betonit për mbrojtjen e eskarpateve, duke bërë që të rrëshkasin shpesh inerte në rrugë e duke u bërë burim aksidentesh. Në një intervistë për Syri Televizion, kryetari i bashkisë Kolonjë Erjon Isai pranoi problematikat e kësaj rruge, duke thënë se vepra publike ende nuk është dorëzuar, edhe pse lejohet qarkullimi i mjeteve në të, dhe u justifikua se çdo objekt shtetëror ka fazën 2-vjeçare të garancisë për të rregulluar defektet e investimit që mund të ndodhin. Për sa i përket problematikës së urës, është një problematikë e cila ka ndodhur në investim e sipër. Çdo objekt shtetëror ka fazën 2-vjeçare të garancisë për të rregulluar dhe stabilizuar çdo lloj defekti apo problematike që mund të ndodhë për këtë investim. Problematika e mureve të rrëshkitshme i takon një tjetër problematike e cila nuk hyn tek situata tanishme, por bëhet fjalë për lotin e mbaruar prej të paktën 6-7 viteve. Përpos problemeve me cilësinë e punimeve, qeveria po zvarrit përfundimin e saj, pasi punimet kanë nisur në 2013-ën dhe ende nuk është përfunduar, pasi afatet e bëra publike nga vetë kryeministri Rama dhe ministra infrastrukturës Balluku kanë kaluar.